Yo, ladies and gentlemen, you know me. I am Rem Tirona. With my two colleagues, we make the new hit 2013. We are by Three Dots Studio with my two colleagues, Mirdaya, Erdem Ibrahimi, and Os General Ervin Goja. Për muje, po mi fane buzdë tua, do t'i shmendim drejto quna. Quna t'i ka kabinati, buzdë bukra që mi fali, unë t'a një të bëratimen, s'ka ku zemrën të mata. Për muje, po mi fale buzdë tua, do t'i shmendim drejto quna. Quna t'i ka kabinati, buzdë bukra që mi fali, unë t'a një të bëratimen, s'ka ku zemrën të mali.